kam hedhur duart rreth belit për të përqafuar unë. Ashtë e ytë. Zgjohu Kosovë. Nga dekët të mija të thyra, kush përdahet? Këtë vatrë kush përlep? Që janë këto gjurme që pështohën në përfityrën tënde? Këtë bubulima morana që posime vërdale reshtë të pësime? Zgjohu Kosovë, zgjohu me nëjme dashur, balli dhe embri në shkelu, zgjohu Kosovë. Veta, e në dera të oborit, asë kush së më tropet. Asë kush më thua, vdeku jam e haruar, në këtë troje që më la plaku. Thua, me është shku më burisja, e në bëjën lorë dera e punakut. Zgjohu Kosovë, flate e hesh me ashtë ti i përcitu. Zgjohu Kosovë! Në muajnë në torë, ditën e pavarësisë, unë në zemër të drenicës, lidi lipin ja zemë galicës. Kure mori në nëre duan, në pulloj me flamur dhe vëkoj me dashurin. Mu bëf fil për shqip të rin. Sa që në nësit në kur, e shërja e në ciklon, ka qlullë si mund të bina ty, që ditët nëna me lotë në sy. Të gjonë nëna fjallë nga qëlli, shikon lartë nga i fletë jëllë. Djali i t'i shbërë një ri, për lesja i me për shqiptari, dhe Kosovë si dhanë shteti, ashtu kishtë amaneti. Shije lotin Kosovajme, sot apu ka balin nga larkë, e lotin tënde kapitër tërin, i cilin një të pikontën nga të rishtimi. Po, për dhe nesër e për jetë e motë, bitë e bia të të dalin zotë, se nuk jene në në njerë, maskarejt në të shkele. Ti jene zonje dhe danë, që i kalon që gjënë. Shije lotin Kosova ime, ta pusë shabatin, bashkë me plak. Bac, të zgjohë shqiptaria. E, bac, sot për të javë një ljangëzimi, po vinë ditët e bashkimi. Të zgjohë bac Kosova, po zgjohë shqiptaria. Bac, shqiptari dhe kryshqim nuk është qëtër, veç bashkimit. E kur të bëjmë një Shqipëri, do të themi. Bac, u kry! Volja është pjedestali kulturës së kombit, pra ndaj duhet të ruajmë dhe të rashegojmë. Grupi i volleve të shoqatës bashkimi do të paraqiten parajush me një volle popullore me koreografi të Lami i Shkodrës. Ta përcjellim me kënaqësi këtë volle shqiptare. Thank you.
ka të hyra dhe të dalë. Mirë po shoqata jonë për të dekaluar këta, ka miqë dhe donatorë që kujtesin për këtë. Pra ndaj, për zemërsisht i falenderojmë Garash Ruç AG nga Ostrumundigeni dhe Faton Rajn GmbH nga Muri. Faleminderit shumë. Përsëri, radhën e kanë dy këngë të përgatitura nga trupi muzikor i Shoqatës Bashkime. Këngët që do t'i dëgjojmë tani janë Djem të Shqipes, e kënduar nga grupi i Burrave, dhe Kreshtat e Kosovës, kënduar nga Feris dhe Motrat, Arbresha dhe Qendresa Hoti, Ardita Mashkaj dhe Marikona Cervatiku. Faleminderit.
hymnin Djell e Han, këngëtari Feri Zorti, skena për ju të ndëruar. Shikues të Radio Televizionit Syri Blu, jemi në manifestimin e pavarësisë së Kosovës organizuar në Bern nga shoqata Bashkimi, ku me program të pasur kulturor dhe artistik shënohet 8 vjetori i pavarësisë së Kosovës. Në vazhdim është duke vijuar një program i pasur kulturor dedikuar heronjve të kombit shqiptar. Ti përcjellim. Zotja San, Shoqata Kulturore Bashkimi tradicionalisht organizon manifestimet për shënimin e ditës së pavarësisë së Shqipërisë dhe të Kosovës. Edhe kësaj radhe keni organizuar një manifestim. Na flisni pak me detaj çfarë programi përmban ky manifestim. Shoqata Kulturore Shqiptare Bashkimi, do me thonë, ashtu edhe si thate dhe ju, i ka bë tradicional festën e pavarësisë Kosovës, e ka bë qlirimin e Kosovës në
dhe festën e abetarës në Qirëshor, si dhe festën e flamurit në Nëndor. Dhe me thonë, këtu kemi të bëjmë dy orët e parat programit, janë me program të shoqatës nga grupe folklorike dhe valzimi, si dhe shkollës Shqipe. Dhe me thonë, dy orët e parat ndanë nga bëjmë me këto aktivitete, pjesa tjetër, mandej kemi këngëtar profesionist i cili dhe të bëjmë më shumë atmosferë. Dhe është kjo organizimi vetëm në kantonin e Bernit apo në kryeqytetin e Zvicrës që në organizohet për pavarësinë e Kosovës? Është ndoshtë organizimi vetëm në qytetin e Bernit dhe në rrethin, për ndryshe në kantonin e Bernit ka dhe vendet tjera, po në rrethina e Bernit është i vetëm. Falënderit. Falënderit shumë. Shikoste Radio Televizionit Syri Plu, në vazhdim do të realizojmë një bashkëbisedim edhe me sekretarin e partë të ambasadës e Republikës së Shqipërisë në Zvicër, me zotrin Kastriot Noli. Zotin Noli, shoqata Bashkimi është një ndër shoqatat më aktive në kantonin e Bernës. Dhe për me rastin e shënimit të pavarësisë të përvjetorit të pavarësisë së Kosovës kanë organizuar një manifestim. Se vlerësoni ju këtë organizim dhe aktivitetin që bën shoqata Bashkimi? Unë do të thoja që kjo është mënyra më mirë për të përkujtuar 8 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Sepse të kjo aktivitet që organizonë shoqata Bashkimi, ne gjejmë muzikën popullore shqiptare, gjejmë simbolet kombëtare, gjejmë kostumet popullore, gjejmë fëmijë të cilët rritën dhe jetojnë në Zvicër, që kanë lindur në Zvicër, por që akoma vazhdojnë dhe janë aktiv, marrin pjesë në mësimin e gjuhës shqipe, marrin pjesë në gjitha aktivitetet kulturore që mbajnë lidhen me vendin dhe ambasada e Shqipërisë vlerëson shumë aktivitetin e shoqatës Bashkimi. Kjo është arsyeja që në aktivitete të tilla të përvishme ne marrim pjesë, i kemi mbështetur vazhdimisht dhe për informacionin tuaj, për hir të këtij kontributi që shoqata ka dhënë në mënyrë të vazhdueshme për mësimin e gjuhës shqipe, ruajtjen e kulturës dhe traditave shqiptare, jo vetëm më larg po para një muaji, ambasada shqiptare, ministri i arsimit, vetëm ministri i arsimit i ka atribuar një certifikat mirënjohje për kontributin e dhënë. Pjesëmarrja sot tonë këtë aktivitet është kënaqësi dhe është konfirmim i mbështetjes vazhdueshme të ambasadës shqiptare për shoqatën Bashkimi dhe për punën e mrekullueshme që ata bëjnë. Zotinoli, para një kohë ambasada shqiptare kishte edhe një projekt tjetër, projekti i Shqipërisë me jetë nder. Është e përmbyllur deri ku është ky projekt dhe si cili është rezultati nga ky projekt? Kam dashur të them që ky projekt është përmbyllur. Projekti synon të pjesëmarrjen e fëmijëve shqiptar nga të gjitha le të themi zonat në Zvicër, por kryesisht nga Berna dhe edhe në funksion të projekti, shoqata Bashkimi dhe mësuesja e gjuhës shqipe që funksionon në kuadrin e kësaj shoqate solli nxënësit për të marrë pjesë në një mini konkurs, mund të themi, që ishte me motive kombëtare dhe ne tashmë e kemi finalizuar atë përmes një ceremonie të organizuar në ambasadë ku kemi shpërndarë edhe çmime të përkatëse. Ju falenderoj. Ishte kënaqësi, ju falenderoj. Shikues të Radio Televizionit Syri Plu, pranë meje kemi edhe një aktivist të çështjes kombëtare, një politikan të ri, një aktivist i dalluar i çështjes kombëtare shqiptare këtu në diasporën e Zvicër, zotri Sali Bislimi. Zotri Bislimi, sonte shënohet një manifestim për pavarësinë e Kosovës këtu në Bernë. Si vlerësoni ju si aktivist këtë manifestim? Është manifestim mjaft i rëndësishëm, duke pas parasysh se shoqata Bashkimi gjithmonë është shumë aktive në skenën e organizimeve shoqënore të nivelit të interesit kombëtar këtu në diasporë. Unë jam paksa i emocionuar me programin artistik, shumë sentimental në kuptimin e asaj, sepse për të orë deri të kjo datë, të 7 shkurti, ne kemi prit gjatë. Edhe kështu që njeriu kur të përjeton gjithë këtë kongë në për të cilët ka kalu historia jonë dhe populli jonë, kemi një tjenë të veçantë, sepse nuk ka qenë e letë trasimi dhe të pavarësia Kosovës. Unë jam shumë i njësë, se falendroj edhe shoqatën në Bashkimi për ftesën që mu ka bon, edhe po mundohme të jemi gjithmonë bashkë për me mujtë me festut së bashku, për me adhonë rëndësin kësoj date historike për Kosovën dhe popullin shqiptarën. Nderi që. Falendrejta. Rrungi lirë, vetëm rritët. Dhe ja ku jam unë, dëshmin të mori i gjaku të këti lisi. Dhe jam krenar që palin ma jeshon një bardi plisi në nërë.
mos mendoni se më pëlqen këtë rrova të hëmbëta. As ky xhamadan i shkuar nga pluma se më pëlqen. Edhe unë i dua lumët, i dua zogjt, pranverën e dua. Por në kësi kohë, veshje tjera nuk shkojnë. Sikur nuk më rinë mirë trupit, që nga t'i varje për t'i shkurit. Ej, veshja mirë, sa më ka marë mali për lumët e zogjt. Ka 2000 vjetë që mi ecin uve të botës. Ka 2000 vjetë që buk gjaku gatua këdhele. Hej, vesha ime. Edhe paci, Lokja, Hamza, të gjithë njësoj vishëm. Edhe nusët, familën, mesat, nipat, lisat, dhe plisat gjithë të barë t'i kema. Si kur pora në marje të marje. Se këtu është ndaluar kënga.